Shëndetje dhe dashur miq të Radio Televizionit Kosovës, edhe këtë javë jemi së bashku me emisionin Zonë. E në këtë studio, siç është bërë traditë, i kemi këngëtarët më të mirë, të ftuar këngëtarët më të mirë ndër vite. Sot kam kënaqësinë që në studio e kam një këngëtare që ka një zë dhe një ëmbëlsi shumë të veçantë, dhe ajo është Miranda Shani. Miranda, kënaqësi që të kam në studio. E kënaqësi edhe unë që jam këtu në ambientin e Radio Televizionit Kosovës, në emisionin tuaj. Ju uroj shumë suksese. Si është e mundur, po ka shumë vite skend, kesh po të njëjtën freski, po të njëjtën ëmbëlsi, të reflektosh gjithmonë e buzëqeshur, gjithmonë pozitivitet? Do shtap se gjithmonë kom qenë vetvetja dhe s'kom improvizu asë njerë të jem dikush tjetër. Edhe kjo ndështë është ajo që unë kom ditë po ajo e njëjta prej fillimit dhe risot. Dhe ndalishim ndështë e pak ka shumë tek familia juaj, jeta juaj, si ka qenë si... Si Miranda, si ka qenë fëmi? Thonë që kam qenë shumë fëmi i gjallë. Biles në shumë raste thonë ke qenë si me qenë djallë. Sepse edhe i kam dashtë edhe lojrat për shembul që i kemi lujtë me shoqnin e mahalës. Kanë qenë gjithmonë ato lojnat e djemve. Edhe... Shkollën, në fakt, unë nuk kam lindë në Shkupë, po kam lindë në Paris, sepse prindemi përkosisht kanë qenë atje me punë, dhe dikun moshën 3 vjeqare në këthy në Shkupë, dhe krejtë shkollën fillore, të mesmën gjysmën e kam baru në Shkupë gjysmën e Tetovë, shkollën e mesme të mjekësisë, pas taj në Universitetin të Tovës kam regjistru fakultetin e artit figurativ dhe i gadë, dizajn grafik. Nga mjekësia? Në fakt, mjekësine kam pasë, sepse nana ime shumë ka pasë dëshirë. Njëna nga vajzën e imi 6 fëmi, 4 motra dhe 2 vlezër, edhe nana gjithmonë ka dashë që njëna prej nesh. Si dëshirë e gjithë nëne? Këte dëshirëja kam plëcu nanës, po veç ne babina kishtë orientu në përshëshit kulturë artistike, atë ko njerë i me paliku që pas ta imi nduraku kemi kalu, komplet do me thonë fëmitë. Një pjesë kanë qenë valtarë, unë gjithmonë kam shku në shëshnit kultu artistike me këndu, po të mpa të hollet gjatë, gjithmonë të ishin aqë këtë në valet, sepse zakonisht të hollet të gjata i drejtë ishin ka valet. Unë asë njerë valet nuk e kom dashë, gjithmonë rria me vesht të kabineti ku ishin orkestri edhe këngtarë të ushtrëshin. Dështë edhe nuk e kom pasë fatin dhe për të ishëm shpejtë si këngtare, sepse atë ko kanë qenë emna shumë të njohur si Agjima Qalara, Lëmëtria Agjami, Në Gjatë Sua, Në Gjatë Kumnova. Po, edhe shëshrit kulturo-artistike në atë ko kanë qenë vatër të muzikës. Po. I kështë aty është dashtë njëse, që gjë. Ka qenë vështirë të përtaj? Po, ka qenë disi një konkurent shumë e madhe dhe të mos pas të mos ja umbush syrin as kujtë si këngtare unë, edhe nuk më mërshin në kabinetin e orkestrit. Edhe filloa unë e vale, me motrat dhe me vlaun e madhë. Edhe pas të nga dalë, dhe Andrim Bekim Ajdini, cili ishte në orkestën si fizarmonikist, a i e ka vrejt, du me thonë, talentin tim. Edhe pse maherët në shkollë fillore kam qenë soliste e korit të shkollës, du me thonë, arsimtarja e edukatës muzikore e ka zbulu, du me thonë, po aty mdeta onë, faktikisht nuk mësha me dhe përtu në shëshni si këngëtare kulturatistike, dhe Bekimi është ai cili bashkë me këngëtarin Alajdin Kadriu e kanë vrejt që unë kom veshpër muzikë dhe talent. Duhet të falemderoj, sepse ka cilë një zërë shumë bukë së kjere muzikore. Edhe pas taj e kam bërë një duet me Alajdin Kadriun, pas taj ma vonë edhe një kongë vetë, dhe këshu pas taj kam fillu me ecë edhe me kongën. Po, jenë dera ndër këngëtarët e paktat e cilat ke arritë ti që ndrësh besnike muzikës qytetare. Sa ka qene vështirë kur dhjetë këtë kohë, sepse muzika ka marrë kahje tjetër kove të fundit? Sidomos këto viteve të fundit? Unë jam shumë e lumtur që i kam taku asaj kohës kur vërtit ka pas kangë të bukra edhe muzike mirëfillt shqiptare. Edhe unë asë që kom e ndu ndo njerë me ndru, i kom qëndru besnike, ndoshta kom s'jel risi, po jo t'ja ndroj komplet
imagjin këngës tonë të bukur. Kështu që e vështirë ka qenë, sepse një kohë për kraja ka qenë shumë e vogël, do me thanë, me këngëtarët ne që jemi mundu të rrujmë, sa do pak. Edhe pse unë mendoj që nuk duhet të rrujmë ne këngëtarët, institucionet e në ato që e rrujnë vlerën edhe artin këngëtar, po që ndoshta kjo kohë e tranzicionit e ka bët vetën dhe ndoshta shteti jonë i Kosovës, sepse unë ka gjysmën e jetës e kam panë shku, po e martu me jonë Prishtinë, dhe gjysmën e jetës më ka kalu këtu. Edhe unë mendoj që kjo kohë e pas luftës ka pas probleme, ndoshta ma të rëndësishme se kjo, dhe pse unë konsideroj që edhe kjo ka qenë një nga problemet që është dash paka shumë me din të ruhet vlera edhe të merë dikush edhe me këtë punë. Po, ki pas oferta, ki pas ftesa, ndoshta, për këso këngë? Ndoshta ta lava stadion? Oferta kam pas gjithmonë, do me thonë, nga do produksione që dollën pas luftës, disa produksione, këshu pas njërës kom pranu, edhe sot dhe sot asë që më interesant. Ndoshta ka qenë në një nga kongo që kojmë inqizu, ka pas ndoshta në pak diçka, do me thonë, pa jo, sepse duhet të titësh me kohën, edhe për të egzistu në skenë, duhet t'i bësh disa ndryshimet vogla, po jo ashtu drastike, si që kam bërë shumë këngëtar tjerë. Unë do të ndalësh atani dhe kërkojnë nga regjia të nësillë një këngë të ndën, ku do me këngë, djera ndër klipet e para tuaja, do të shojmë të këngë njerë. Një këngë shumë e bukur, kemi këthy pak në kohë, sa vite mund këtë? Ma shumë se 15 vite, ndështë është këngë. Nuk është se ke ndryshu shumë, shtu nga pamja. Po tash bëjë shumë që s'pas kam ndryshu, se ka ko që se kam pak klipin. Ka që ndër jenë tërkëngëtare të cilë e cilësu, që ke realizu këso loj klipe, ndështë në atër vitën 2000? Para klipit ku do me këndë ka qenë Më Mungon, ka nga e cila atër ishte festivalin e të klipit shqiptare dhe në Shqipëri gazetarët e quajtën klipi revolucioner. Ka qenë pak mënyra më ndryshe nga e inqizuar, du me thanë, me një teknologji pak ma tre, ma moderne. Kanë qenë frimzim ma së ku e këtu këngë, dështë pak artista nga zhjetë? Pas meje, pas taj
fillon, do më thonë, ajo që më ka shtymu me ba një klip ashtu, sepse atë ku kom qenë në Shkup kam jetu edhe i shihësha kanalet e palës tjetër, Macedone, të realizu klipe të këti nivelli, do më thonë, edhe thash kur mundem, ta pësis mundem i ne, edhe pa ta gjithë kontakt me një nga të produksionit 3D atere në Shkup edhe kemi realizu këngën Më Mungon edhe pastaj ka qenë maj letë për klipin e dytë, pastaj pas me ka pas edhe tjerë që kanë arse në Kosovas, Shqiprin nuk realizojshin klipet të tila edhe... Si në tjeshe ti, kur e shendër sa që i frimzim për këngëtarët e tjerë? Unë kom qenë frimzim edhe për djemë tri këtu që kanë fillu me produksione pastaj të klipeve, sepse ka pas që i kom marrë me vetë, i kam qunë në studia atje, ose i kam njoftu, edhe ju thysha, merë një pak prej këtën dhe mësoni sa të mundë, nëse duhet rini këtu, ta merë një punën, që pastaj të cilën videoklipe dhe prej një shqiptarëve, pse jo, pse tash nuk është asë pak problem ke. E kemi edhe këngën Më Mungon, unë e kërkoj edhe ta cilëm edhe këngën Më Mungon? Ajo kënga për të cilin fole, Më Mungon. Më Mungon, po. Qfar emocione, po më doke që ke pak emocione kur po i shofi këto klipe. Po veç, po më doke që kemi kalua atë kohën kur unë akoma s'kon fillu me këtë stil, sepse kjo është i vetëmi album që ne kom bëm me muzikë, me këngë moderne, sepse atë kohë merja pjesë në shumë festivale edhe se unë e kom fillu me këngë populore dhe me serenata karjerën time. Tash me folë për vitin 84, ajo ka që diri diku vitin 88 kam këndu këngë për fmi, ose këngë populore në emisione për fmi. Edhe kam qenë në shoqërikut artistike të pionert. Edhe kjo është dështa 15 vite ma vonë pra asaj kohë. Kush e ka realizu këtë këngë? Kujt ka qenë ideja? Më Mungon Samiri edhe Bujari e kanë ba, dhe me thonë këngën edhe tekstin Bujari e ka bo. Në studiot Darko Dimitrov janë realizu të gjitha këngët. Po ideja duke shkështë duke shumë ma ndryshe, nërsa se gjitha këngëtare tjera. Që vetë vërtet po duke shumë bukur. Po ta shpesho që qenë kam me kohën edhe atërë. Nuk ka shumë dalim nga kjo spot edhe spotet e viteve të mundin. Po me nej. E masni është ajo pjesa kur unë merja pjesë në për festivalin në Shqipëri edhe me muzikë letë edhe më duesht e pa tjetër me ba këngë muzikës letë. Edhe në Kosovë ka qenë show festi edhe kjo më ka shty pas taj me ba një album edhe këto videoklipet.
Po para saj unë kam marrë pjesë në shumë emisione, shumë bashkëpunime, sepse 5 albumet e para, para albumit Më Mungon, kanë qenë me këngë popullore, 2 të para kanë qenë me Shpëtim Saraçin dhe me tekstet e Alçit Bosnjakut. Të realizua, pastaj 3-ta ka qenë përse me grupin Corona, pastaj kur kam marrë në Kosovë, se fillimisht bashkëpunimet e mia të para kanë qenë me Tiranën, pastaj kanë filluar të mbrëmjet e mia për herë parë kur kam marrë këtu në Kosovë dhe më prezantuar për mbrëmje të ndryshme. Atë zakonisht bëheshin në restoranin Dora, sepse koncerti ka pas pak, festivalet pak a shumë sistemi veç i ndërpreju, edhe pak të atë kanë qenë asosene ato vikende që i mbajshin në restoran Dora në Prishtin, për herë parë ko marrë me Zotin Ismet Peja, i pari më ka sjellë këto, pas taj kom fillu me grupin Corona, me profesor Valtonin, edhe pas taj një kohë dhe me Yjet, me Afrim Uqicin, edhe pas taj në Gjakov me grupin Skofjarët, edhe diku 20 vite kom qenë bashkë në grup me Rushdi Sadikun. Njërë si këngëtare që ke provu shumë zhandrat muzikës, ku e gjenë vetën, ku jemë më komad? Përsa ku është Miranda vetja? Unë gjithmonë e kom thash këngën populore dhe këngën qytetare. Këtu do me thonë gjithmonë ka fletë shpirti, po që edhe këto fletat i preferë. I përmenë dhe pak ma herët edhe festivalet, të njësh pak në shumë dërsa si këngëtare e festivaleve, pas që ke marrë shumë pjesët e për festivale, ke marrë shumë qmimet para, po thuaj se kur shikova pak në shumë historin tuaj, e pash po thuaj se gjitho festival ish për dy. Sa je knasë shurti me festivalet? Po me disa festivali kam qenë e knashe, me disa s'kom qenë. Aty ku i kema shmimet e para. Për shambull, më kanë përqy festivalet ku është interpretu live, sepse atje ma pak kanë mujtë me manipulu, e kupton se aty live ke këndu edhe s'kanë mujtë. Po në këto playback manipulation edhe ajo më brend të shumë, sepse je pja shumë për një kong, je pja munde, të me thanë, gjishka sakrifice, krejtë, ndonjëherë shkoja në Qizëja në Tiranë, për shembul, dhe po të lasë për vitet 90-ta, nuk ka qenë bashkë e letë një femën me u qupë prej Shkupit me shku dherin Tiranë edhe me u këthy. Ka qenë pak një kohë e pak kohë. Edhe t'i vije në festivalë dhe dikush vinte nuk t'a vlerëson të kongën për atë që me ndoje se dueshte mu vlerësu. Po s'ka, s'më kanë bu mu shumë përshtipje qmimet, me rëndësi është që gjithon ka marrë pjesë dhe më kanë pëlqy publiku shumë, me rëndësi është për mu kur të nalin njërzit në rrugë dhe të urojnë, dhe për mu ajo ka qenë vlerësim, ose sot në për rjetet sociale kur shkrujnë dhe nuk më harrojnë, dhe vetë fakti që unë jam gati 33 vite në skenë, ajo do në thotë shumë për mu që unë egzistoj ende dhe vazhdoj të punoj për ta. Vazhdojmë, sepse zërin dështë ta flet vete dhe koha, apo me ndonë dështë ta që tash paka shumë, më shumë po vlerësohen këngëtarë cilët po këndojnë live? Unë po mendoj që po vjenë ajo. Po vjenë një loj filtrimi dështë ta? Unë po mendoj që po vjenë nga dalë nga dalë, edhe pse duhet kohë, në mendoj që mungon në bështetja e medjave, edhe ju si televizion shtetëror, ndështë ajni mundu gjithmonë me rujtë, po që, si të mos të televizionet lokale, pak e kanë tepru këte, do me thonë, se sot gjithë kush është bakën këtarë, tu... Po, bota virtuali internetit, sot po ka mësi gjithë kush, është edhe Instagrami, Facebooku... Po, sot kush të dënë mund me këndu. Një cover, ndëgjohet. Po. Këngë e dikuj. Do të ndalisha dhe tek një këngë e jotja, kënga Mos Më Lini Vetë, është njëra ndër këngët të cila është pëlqyrë mësë shumëti në karjerën të ndër, është në dëgju jashtëzakonisht shumë. Do të ndjekim këngën Mos Më Lini Vetë dhe do të këthejmë për ta diskutuar. Në ndodhje dhe kjo,
starja trokiti Sa do që deshta tjeme fort Ljoti rëshiti Nuk them se se kam prit U përgadita un Por darja prap Më ka godit veç ma shumë E shka është jo që sështë së mundje Kush do bje se trupi dhem E shka është nëse jo së mundje Kur du me u shmend Pra ndaj mos më lini dhe Hëmi shka ju bje në mend Mon të flasim për shka do Me të vërtet një këngë shumë e bukur. Si ndjehesh kur e ndëgjon edhe ditët e sotme, sepse kur po shkon të këngë, apo e këndoj edhe unë? Këtë këngë nuk e këndon vetëm ti, po kudo që shkoj nuk ka shans pa e këndu. Është ndështaj vetë mja këngë e imja që kërkuat mas shumë ti. Jo që tjera t'jo, po kjo diqysh është e veçanë, si të mos rinia. Gjithmoni falemderojnë Milir Beranit, sepse është edhe tiksti edhe kompozimi. Edhe rasisht të shba krejt kjo kong, bile ma ka ba dhurat i lirim, ka thamë Miran, këtë kong e ki dhurat për mi, se ko menu që vetëm ti kime mujt me interpretu që ashtu që shduhën. Edhe biles kër u ba shumë e ndëgjushme dhe një farë hitin me thanë, Hitë dhe sot, i pata thanë i lirit, o i liru në kam pagu kangë shumë ma shtrejt, edhe si jam paku shgjohet dhe sot asë nuk më dëgjohen, kjo kangë dhurat më erdi të disha, pile si thëmë shpesh, bënëm që këshu kangë dhurat, dhjenë mi, se po bajen ma më dëgjushme. Me të vërtet, shumë kangë të bukra. Kjo verë, keni qenë angazhuar? Po në ka një vit që kom fillu bashkëpunim me Neki Emrën, e kemi realizu një album me kangë populore në Tiran, me grupin Tirana, Tirana Band, me Samirin, dhe është realizu në studio komplet me orkestër. Ajo, vetëm në studio është dashë me inqizu, sepse gjithë gjithë ka qenë live, dhe kemi qenë pjesë masë në shumë ahingje familjare, edhe ne e atë ndryshme. Ka qenë pak e lodhshme, po shumë e mirë, sepse unë gjithmonë them... Si është tjesh në ambjente familjare, në është ta kulpesuar si këngëtare? Dasma është një kujtim për një qift, ose për një familje cilë të festojnë diqka. Ajo mbetet kujtim dhe unë jam shumë e lumëtur kur në mes të ati kujtimi bëj pjesë edhe unë. Kjo më gëzonë mas shumë ti. Gjithmonë dajemi të knaqën, sidomos kohët e fundit vërej të njerëzit që mëftojnë që duan vetëm kangë shqiptare. Edhe ma cekun, pre filimit më thojnë Miran të lutën, diçka tjetër jo, vetëm kangë shqipt. Edhe po më bënë për shtypje sepse për një kohë humbja jo tradita kur njerëzit janë ule dhe dojnë vetëm e ndëgju. Sepse kote fundit u bët dasma vetëm me valzu, nuk është dasma gjithë kosë fillim e fund me valzu vetëm. Mun ka përqy për para për shemë. Kemi shumë rëshime në dasma ta një kove të fundit. Po tash po futen edhe... Nusja dhe Andri po valzojnë, po këndojnë. Po këndojnë, po. Po janë shumë ma interesant. Po, pas taj vinë edhe valtar prej jashtë, bajnë disa valet, do me thonë gana e tyne, ka... Varsisht për i dasmërë që a dëshiron me pas në dasma, edhe po më pëlqen që po mujnë për këto ahengje të këndoj dhe atë pjesën e kongëve të vjetra, të avolinave, sidomos Shqiprinë e mesme, sepse ato kongë i dush shumë, do me thonë. Kongë të Hafsa Zyberit, Fitnej të Regjës, këtu të Mina Asimit gjithmoni kom dashtë, dhe vazhdojmi dashtë, dhe pse Meritës e Parashevis, gjithmonë këto këngëtare kanë qenë këngëtare të mija,
edhe pse meritën edhe e minën kurs ko mujtë me arritë, sepse ato kanë, dhe me thonë, za matë nalë se onë, se ato janë soprano, ne jam diku mezzo, nuk jam sa ato, dhe gjithmonë ju mundu me imbri, po asë njerës ko mujtë, kështë që unë si këngëtoj unë formu me kongë dhe të indëgju ato. Cilat jenë planet tua tani? I duke realizuar ndo një këngë, planifikon të realizosh? Ndo një projekt? Ta shisa po ka dalë albumin në bashkëpunim me Neki Emrën, edhe në tardhmen, edhe pse me albume është pak problem, sepse nuk janë ato produksione si para luftës që, do me thane, mërshin albumin tonë edhe e plasëshin në tregë. Ta shi duhet gjitha gjonat i bëjmë vetë, këto produksione që janë këtu ta shi, nëse janë këngë shqipë nuk ju interesojnë, se duhet pa tjetër me qenë një muzikë tjetër, këngë tjera, për t'i marrë ata dhe me plasu. I gjitha të ka vende ku pon të gjohen, ka lokalet të ndryshme, ku kave të muzikë? Unë edhe në kju kemi bashkëmëzimin vetë dhe ju shpërndajmë njerëzve këshu, ju japim, ju falim. Kemi vjetë sot? Po, e kam. E kam. Si dija ta... Pas emisionit edhe për regjin ka dhe për juve. Falenderojmë. Do një klip, spot? Tashi jam në realizim një balladë... Cilë është popso këngë, si që i pa më herët. Po mungon nga pak. Këto këngë. Një balladë tashi e kam të kompozuar nga Afri Macula. Biles shpejt dështa për 2-3 ditë do të realizoj një në studio, pas taj për klip shokim të tje që do bëjmë. Familia, jeta... Kushe përbën familjen e Mirandës? Kushe rëthan jetën e sajnë? Êshtë mentori edhe dy djemët, Doni edhe Deti. Diri para një viti kemi jetu në Prishtinë, para një viti jemi zhvendosë në Berlin, sepse atje kemi pasë edhe një shtëpi të dytë. Momentin që Doni është ba për shkollë, edhe mentori ka disa, du me thanë, sa jam bjetu me jetën atje? Po, unë ka 20 vite që shkoj e vi edhe nuk më shda shumë ko për muatë, edhe pse tash lidhjet shumë të mira, unë e them Evropa nuk është ma ngurbet si një ko kur ka qenë, sepse ndo njerë ma shpit vi prej Berlinit në Shkup se prej Prishtinës në Shkup, sepse komunikacione këshu. Kështu që Berlini nuk është lartë, plus 3 një apë të konë lidhje, edhe kur një vikend gjatë po muj me ardhë. Jo që po mungoj edhe shumë këtu. Ta është po të merë mali për këtu? Po, nuk po e li, nuk po e li me marë mali. Atëherë, kemi shtu diçka për fund? Veshmi ju falemderu shumë, që jep një apësi. Ndë një përësi për gjithat atritë. Që këndojnë me këndu, që këndojnë, që të kanë inspirim të kjo e veturë. Primare është të dinë me këndu. Nëse nuk dinë me këndu, është më mirë mësë më marë me këtë punë. Si po e shë këtë muzikë, këtë showbiz të këni, masi që u qenë tema? Unë edhe në një emision tjetër e kam thënë në një medium që me më dhanë mu një detyre tilë që bëjë selektim, automatikisht do të kisha bakë shutë, jo nga gjelozia, pëse gjelozit diken, po me të vërtit në këtë punë duhet me qenë vetëm ata që janë për me qenë. Jo vetëm në, do me thonë, në showbizin tonë, po edhe në punë tjera. Në sport duhet të lejsh sportistave të vërtit, në politik duhet shmilon politikanëve të vërtit, në muzikë, muzicianëve të vërtit. Gjithkush duhet me ditë. Ku duhet me qenë? Është bo trend kush do që bëhë diçka duhet pastaj gjithë tjertë me pasu njejtë. Ndërshëta dikush ka sukses muzikë dhe gjithë duhet bëhëm si kura jo. Po, unë i shofë print janë të orientumë. Fmit, do me thonë, ndërshëta edhe ja u imponojnë, ka edhe print që ju imponojnë. Ose këngëtar mu bo, ose futbolist. Edhe, unë edhe mentori, se mentori është futbolist, ka qenë futbolist, ta shëtë trajnë futboli. Do me thonë, na vinë print, na thonë, për shembul, zakonisht për vajzat Mirandë, shka po mendon për vajzën, edhe? Mentorit, mentor, a mund është dikun futbol, edhe? I kanë, do me thonë, i orientojnë fëmit ose në muzik, ose në futbol.
Po prito le, vet duhet me zgjedh fëmia ku do. Keni problem në familje? Kjo më pengon shumë në shoqërinë tonë. Me televizionin? Keni kush po shoh muzikë, kush futboll? A jo, mentori vetëm na i loje të rëndësishme kur ka, ta shi djemët janë ba, ata që s'na linë dhe hatnive. Se me mentorin asë njerë s'kom pas problem, a i vetëm na i loje të rëndësishme ka pas dëshirë me pa, përshemë na i finale, na i kupa, na i këto evropian ose botror kur janë, po edhe atëherë vetëm loje ma të rëndësishme. Po ta shi janë ba dy djemë që vetëm futbol dojnë me shiku, asë gjë tjetë. E cilit klub dje fanse? Pasi ti nuk mund t'i ikesh futbolit, pasi i kesh shpi. Normal, kur është botrori ose europiani, jam për kombëtaren. Po kështu ekipet huaja? Ekipet huaja gjithmonë kom qenë për Bayern München, edhe vazhdoj t'jem fan si tyne. Mirë, Miranda, faleminderit shumë, mirë, por nuk mund t'let ikë pa na i këndu një këngë me një zë kaq të bukur, ne nuk mund t'alim ka studio pa na i këndu pak të një refren. Oh. Ose mos me lini vetë. A mos me lini vetë. Jo, mos me lini vetë në dëgju. Që një popullore. O në saba obre shpirto, kam dalë në pazar. O për me ble obre shpirto, shami për obe. O për me ble, o bre shpirto, shami për o beqar. E qaj me lot, o me lot në syje, e mka marmali gocetri me tyje. E qaj me lot, o me lot në syje, e më ka marë mali që në tri me tyje. Klumët, falim derit shumë. Endit edhe juve. Falim derit shumë. Atër të dashë rëmeq, kjo ishte të tëra përso, takuëm javën tjetër. Mirë beqë.